Kompania turke Katz do detyrohet t'i kthejë në punë 93 punëtorët që kishte larguar nga puna muaj më parë në arsyetimin e shuarjes së një departamenti. Ky veprim është konstatuar si i kundërligjshëm nga inspektorati i punës. Ky inspektorat ka lëshuar një vendim të dytë me anë të të cilit i kërkohet Katz që të gjithë punëtorët t'i kthejë në punë, duke dhënë edhe sqarime shtesë për vendimin. Postë të tjera është në këtë vendim thuesi janë analizuar të gjitha rrethanat dhe është ardhur në përfundim se Katz nuk i ka arsyetuar ligjërisht largimet nga puna. Ndërsa përfaqësuesi i punëtorëve të kompanisë Katz thotë se vendimi i inspektoratit urdhëron menaxhmentin e Katz që në afat prej 8 ditësh t'i kthejë në punë të gjithë punëtorët e larguar, sepse sipas inspektoratit kemi të bëjmë me një shkelje flagrante të disa neneve të ligjit të punës. Të apeloj të organet relevante, gjithsesi të organet shtetore tonë në këtë rast të shtetit, që këto procedura mos të zvarriten sepse është fati i mbi 90 punëtorëve, do të thotë 90 familje të në Kosovë. Prandaj kjo të kryhet me një fat sa më shkurtë dhe rekord, pasi që janë në konsiderat ose është rast mbi 90 punëtor, 90 familje në Kosovë, pritim prej institucioneve tona të respektohet vetëm ato që janë ligjore. Çka kërkojmë që kemi cek, prapë cekim, që nuk dojmë as ma shumë, as ma pak, pas respektimi ligjeve të cilat janë të zbatuashme në Kosovë, të zbatuan pikpikri. Kesi kishte bërë ankesë ndaj vendimit të shkallës së parë të inspektoratit pas ankesës së federatave të sindikatave të pavarura Elektrokosova që kishte bërë në inspektoratin e punës, që kishte kërkuar kthimin e punëtorëve në punë me arsyetim se është bërë largim kolektiv nga puna dhe ka pasur shkelje të drejtave të punës.